Ambasadori Amerikan Donald Lu pas si godit ashë për njerëzit e gjyqësorit nuk ka kursyër një dit më pas as liderët e partive politike. Pastroni nga krimi ishte mesajë i qartë i diplomatit Amerikan. Gjyqëtarët dhe prokurorët e korruptuar duhet të pushojnë nga puna dhe të ndyqen penalisht. Politikanët e inkriminuar duhet të ishen nga liderët e partive politike, nga parlamentit dhe nga pozicionet lokale. Ministrat të korruptuar të më dhe të tanishëm duhet të mbajnë përgjegjës për, për krimet e tyre. Poblë shqiptar duhet të kërkoj që kjo të ndodhë. Gjatë një komunikimi në Facebook, Lu përbal dhe me pytje të drejt për drejta dhe ndoshta më të sinqertat nga ana i qytetarve. Zoti ambasador, Amerika ka sil demokraci në shumë vendet të botës, përse këtu në Shqipëri, Amerika është indiferente. Shtetet e bashkuara sigurisht promovojnë demokracin duke zhvilluar oje qëtë, partit politike dhe mediat. Ne gjithashtu inkurajojnë vendet për të marë seriosisht me korupcionin e nivellit të lartë. Në Shqipërin e kemi punuar me të dyja palët, qeverin dhe opozitën për të hequr antarët e parlamentit dhe kandidatët për kryetar të komunave apo bashkive me rekorde në antarësime dhe dënime penale. Miratimi ligjit të dekriminalizimi do të rezultoj në largimin e shumë për e këtyre politikanve me precedent penal. Donald Lu tha gjithashtu se shqiptarët kërkojnë ndryshimin e math, por si pas ti luftën dhe korupcionit nuk mund të heqin ata që e kryuan korupcionin. Korupcioni nuk ka nevoj të luftojt nga ata që kryuan atë, Korupcioni duhet të luftojt nga njërez normal, njërez normal që votojnë, njërez normal që punojnë në biznese në qeveri apo në shkolla, njërez normal që punojnë në OJQ, universitetet dhe media. Mosilejoni politikanë të kontrollojnë nismën antikorupcion.